atëherë e nisim me pyetjen e parë, kush është Dila Vernelaj? Dila Vernelaj është një 55 vjeçare, jam nga Laçi, me problemet e pleta të shëndetit, edhe jetoj në Tiranë, me qera jam, edhe me një punë dekorative, gjëra artizanale, me këte punë, jetoj me këte punë, në është jam punëtar, asë gjemë të. Po, protesta juaj është bërë e famshme tashmë për mesazhin kundër sistemit politik. Leta fillojmë herën e parë që kur ju dolët në protest me slogani Shqipëria nuk ka tre parti, por ka tre tepsi. Si ndodhi kjo dhe si e morët këtë vendim? Vendimin unë e kam marrë një herë pasës protestës e studentëve. Me të dalë studentët atje, ne kuptuam që diçka mund të ndryshojë në Shqipëri. Nga jo në rutinë e zakonshme që ishte krijuar me komit e shtetin tonë që këtu nuk bëhet atje, ata me të dalë në rrugë, ne kuptuam që këtu diçka mund të ndryshojë. Dhe që në atë moment unë vendosa të tal edhe gjitha mënyrën e instalacionit që më përshtat mua më shumë të tri partit me ndojnë për tepsinë dhe për Shqipëri nuk me ndonë asë njëra prej tyre. Kështu që njërët pra ndaj hiki, këta mbushin tepsitë dhe ne lejmë Shqipëri. Ju shkuat të protesta opozitës kështu dhe ata ju largohan, qëfar ju stanë saktësisht? Saktësisht me thanë që ne duham të shohim, duham të shohim me tepsit e të tjerve, dy tepsit tona jo, po duham të shohim vetëm njërën tepsit. Dhe me thanë tepsit në Partisë Socialiste, atë e donin ata. Po në fakt nuk me donë mua, thirë është me të bua. Rasti më i dushëm i protestës suaj ishte te Kongresi i Partisë Socialiste, kur ju larguan me forcë. Pse e përdorën forcën, sa ishte përgjegjësia ju? Aty përgjegjësia ime ishte si te e para dhe te e dyta, po përgjegjësia aty është diçka e ndryshuar. Ata janë disa njerëz këllysh, më falni për shprehjen, se nuk dua të shmerr këtë mënyrë. Janë disa këllysh të sigurimsave që aty ishin të veshur me rënë të gardhës. Ishin trupat fuqishëm dhe shumë të vëllë. Vazhdimisht ata më kapnin nga. Si ka mundësi që me dhira celularit të 30 metra? Pastaj kur e pan ata që duhet të dilte në magazinë, edhe kur dolën ata për të prezantuar atë madhështinë e tyre të magazinës atje te Harku i Madh, i turpit, atëherë më morën këta përpara se të fute, të dalin ata, si duket jo erdhi ora dhe më morën përpara dhonshëm edhe në më hoqi nga koka atë instalacionin që kisha bërë një karrige me tre personalitetet politike që kanë bërë një valisur në këtë vend për kaq kohë, për kaq vite, edhe thyen atë, rapan karta për tokë dhe detyrohen të hiqen atje mbaj. Çfarë ka zhvinguar nga po? A keni ndonjë moment zhvinimi personal? Çdo gjë është personale dhe unë dua vetëm kjo pyetje duhet të kthehet përmbys. Duhet të kthehet përmbys dhe të thoni çfarë s'më ka zhvinguar. Edhe nuk ka që është përgjitë. Nuk ditë që të në gjithë. Qëfar së nga ka shbinyjen si komë, si popo? Të gjithë e lekët janë hedhur në rrugë, herën e parë, tani janë hedhur në fasata. Asgjë nuk është hedhur në shkollinë. Unë do e rëtha, jatë një shembull që është përmendur në ekranet tona, në gazeta. Portugalia i hodhin në rrugë dhe në ura parat që i dhanë investimet publike dhe shikojnë si të buan dhe sot. Irlanda i hodhin në arsim dhe shikojnë si poderi dhe shëndoshëm nga kriza ekonomike. Shikurse të ne i hodhëm në fasada këj dhe në rruga e dhe ngjelim në fasadë të varur ne, me ato tepsi që i kini parë, dhe në rrugë të madhe populli tani me rrugë të përbohë, sepse nuk investuam në arsi. A keni votuar ndo njëherë dhe a mund të tregoni votën? Vota ime është dhe në gjithë mona në ka viti që nuk kam votuar, por unë vota ime për shembull është dhe në fillim për Partinë Socialiste kur ka qenë në ndërmjeshin dhe pas taj kam votuar për Partinë Demokratike. Sepse ishte në gjallë një shpresë. Ata studentë që dolën atëhere, gjallë një shpresë i përndryshim. Dhe në nuk e dinim se ata do bëhem këtë si sot, që do bëshin kaq miliarderë, sa që do ju vinë të turp të vinë sot në protestën e studentëve. I patë në njëri për tyre dhe vinë në protest, asë njëri për tyre. Sepse nuk mund të vinë, janë pasuruar, kanë mashtruar me qekun e barë, si që mashtruj e në veri për para me tapin e barë, që tha do ju japë tokë sa të tokë e takon ati që e punon, këta thamë do ju japim lekë sa të doni të firmos një vej qeku, dhe tani nuk kanë kujtje, e patë ndo njëri për tyre ju që të vinë në protest, nuk mundzën të vinë, si ju vetë durë, ka që shumë kanë vjetur, ka që shumë kanë rënuar, e a kjo është. A keni besuar në kjerë të ndonjë prej litrave? Tani ta që ta në ndërpresim atë punën e votës, vota ime që kur kanë matrikuluar njërëzit me gishtë që të ndërpres këtë pjesë, unë nuk kam votuar me. Mua me vjetrat të më matrikulojnë si kafsh, unë nuk jam kafsh, unë jam njëri. Unë i kam thënë, në protestën për para teatrit, mua me kanë kërstenuar me vdekje. Me kanë thënë do të jevim në lanë, një mostatja që i drejton të ka qenë dhe Kiqolombo, i kam kundërshtuar dhe Doris Baku, i kam dalë për para në anglisht dhe i kam thamë në ndihmo që të largëm të establishment politik, këtu të teatrë komtarë. Dhe të teatrë komtarë një kam thamë, në sytë të gjithve,
si ka mundësia, ka vend tjetër në botë, shtet tjetër në botë, ku njërë, ku artistët shkretë dhe matrikulohen si kafshë ditën e votimit, se artisti është artisti, intelektuali është intelektuali. Si ka mundësi që shkonë matrikulohen, dhe Max Velo me pyet mua nga jeti, që duhet ati nga jam? E sërë gjendje civil, nuk të mjaftohoni, themu ty, kjo që themu, dhe donë të ati ishte nga jam unë. E të qonë dhe Max. Personi që ju kësënoj, ishte në një prej liderëve pra, përfajsuje si... Aty ishte, aty ishte aj me një mustaqi që rritë gjithmonë, aty një çantë poshtë dorës, ku e dimë se kush ishte aja, së morën me te, së morën nuk kam fritë, më fjallë. Po, për cilin lider keni respekt? Keni ndo një vlerësim, apo ndo një vlerësim? Në radhë të parë që të kesh respekt për një lider, duhet jetë lider, dhe jo i fabrikuar. Unë shikoj këtu njërës dhe fabrikuar. Nuk shikojnë do një liter, dhe ata të vjetër janë për sundimtar. Sundimtari nuk është liter, dhe asaj a i fabrikuari për sundimtar, a këta që vinë tani, Velia dhe Basha, me ndjajnë me penatorin dhe fundit në ki. Nuk me ndjajnë mua me këta me liter në njëri, se nuk është e kanë për diqka dhe. Se është janë në vartime të do të animiki të kreve të tyre të e për të fuqishëm. Kaqë. Dhe mi pak të protesta ndaj sistemit, a ishini veten me studentët, a kam njaftuar aktivistët e shoqërisë civile për të arruzuar sistemin? E tha, aktivistët e shoqërisë civile janë të paguar, sindikatat janë të paguar, janë të shqitur, se po të kishin bërë ata punën e tyre, nuk të guzon të këtë që bëmë arogancë të tiju, që i në përkëm të të dhe ne e me indirekt. Tani, Partia Socialiste shikon një diqka të rëzikshme të kënjëri, që ka hyrë për atje dhe i bërë në përkëm të ata dhe mua. Tani, opozitës i bërë që i bërë i kënjëri. Tani shikojnë që i dirama do ju kthehet atyre, se është sistemi i shtrigës, shtriga, hanë, fëmijët të tërë, shatë, dhe në fund i kthehet dhe hanë fëmijët të sajë. Se nuk do ngetët, pa ngra, dhe Partia Socialiste tani ka filluar të agjela kështirë, në shikojnë që do ju kthehet atyre. Pra ndaj dhe reagojnë tani dhe këto kemi probleme të mlaja. Si me ndoni se duhet të rëzohet sistemi tre partive? Sistemi tre partive nuk është qeshtja si rëzohet, se unë habitem si e mbaje. Kjo më habit mua, ku shë mbaje, si e mbaje. Ne kam atë instikti popullore, mua me ndimon, sepse instikti popullore nuk të shkej, populli ka një instikt. Ata të thonë, unë s'kam ledzuar, pas ditër e gjithë të uaja sa unë, në ditër e midiva, dhe kem ledzuar për nevojët të unë, atë ditërte. A i tjetër të thotë, unë s'kam ledzuar. Do më thëmë të hetë gjelate, dhe tani, unë, me qenë sa i thotë, a i ka një instikt, dhe a i është një mështetur të ambasadë amerikane. Mi po në ambasadën e amerikane kemi një dualizëm. A ti kemi establishmentin amerikanë brenda, që i bërë si donë, dhe nuk pyet për Washingtonin, se Washingtonin dhe Trumpi i kanë duar të zana. Kemi dhe, kje është establishmentin. Eshte the deep state, i thonë ata, eshte shteti në dheshëm, shteti fshekti tyre. Me këte, sondojnë ata në Shqipëri, dhe na hedhin një reforme në drejtësi në eve. Ajo nuk është reform, ajo është një loj sondimi i disa karadjotëve të jugut, që e quen me dhe s'ka lidi me jugut, mbi disa cuba të veriut që s'ka lidi me veriut falat së këta. Nuk shikëjo ndë një gjetë, kemi një reform të vërtet në drejtësi dhe të kemi një shprensë. Jo, shikëjnë një diçka se këmë e veri, kjo morë në bandat e veriut dhe e pamë se si përfundohen në fund. Kjo është një dojë drejtësi e shtremër, dhe kur e drejtësi e shtremër, rrugë është shtremër. Në fund të kësaj kemi kreminën, tjetë nuk ka, në që se vardon kështon. E ta duhet të kishin bërë një referendum dhe sot e kanë mundësi që këta të 94 deputetë, ta 100 sa janë të bërë një referendum barë popullorë, dhe e referendum të nëzirë të tëra parë drejtësisë, të vitë të huajt mundësisë të Amerikanët, që të i marrë si speca, sepse këta janë të fuqishëm me neve, po për balin tërkontarëve këta janë shumë të dobët. Ne i kemi parë në reformën e drejtësisë, si shkua dhe votua si pulla tjeni pas tjetër. Po të vinë FBI-a dhe cijerë këtu. Këta i merë me njëherë, po qështja është Sorosi, Luja, Podesta, që e kanë mëqua Lujën këtu. Ata kanë bërë një përzjede të shkëtyje që të marrën atë pjesën e gjathëtë dhe të lëmë pjesën e majtë. Dhe po ngjeli rrenjën se keqës është i puna ati langë qoftë të morëve, që i heqin si përpaqen dhe rrenjën ngjelet. Ajo të ngjelet atje dhe këtë kemi problemet të tjera, sa i do gjelarojit e keqën. A shini ndo një aklimativ jashtë këve tre partive? Êshtë një loj kërpudhe dhe do kemi një loj polispermije, një loj përhapje kur të bjerë kjo kërpudha. Edhe kur është përë, beteja me disë gjigantëve dhe titanëve, kur janë prerë organët genitale, nga pikat e gjakut kanë mbijër ata që mbijër. Dhe për të e keqja,
Po çështja është që diçka do bëhet dhe shoqëria me studentët na ka treguar që ka forcë ta bëjë atë që duhet bëjë. E ka forcë. Dhe kemi vend kam patur forcë gjithmonë. Thjesht duhet që ata që do vinë të kenë tendencën për të ulë hequr dhe jo për të sunduar, për të shërbyer dhe jo për të mënë përkambur, për të patur respekt dhe jo arrogancë. E këto janë. A do të vazhdosh protestën? Sigurisht e po, në atë mënyrë ose në mënyrat e tjera, vazhdimisht me nga parë. Për pos kërcënimit që në thatë e keni marrë tek Alianca për mbrojtjen e teatrit, a ka pas në kërcënim tjetër? Me vinë me telefona, jo premtojnë lekë, jo me vinë kërcënime ti kujdesi këte i po, unë që ki, unë që s'pata frikë të dalë aty në mes të sheshit, me tre të psitët, jene mes i janë kishtë e loj. Do kemë frikë nga këta, ne unë të mbajin men një fjallë me duke nga rëmësrejtë, ti ka thënë, e vetë një gjepë për cilës ne duhet e kemi frikë, e vetë frika. No, unë se kam dërmen të merë me frika. Pse, të merë frika me mëna, po deshë. Nëse e ishë gënjimur nga të gjithë këtu në Shqipëri, pëse nuk lërgosh? A, Shqipëria është e jo, kemi jam lërguar dhe unë. Në atë hakur e turpi që vura atje, kam dhonë pjesën ti. Unë sigurisht nuk kam pjesën e madhe të hakur në hakur e turpi. Si që ka Kandareja, që heshtë në ditët e sotme. Si që ka Max Velo, që heshtë në ditët e sotme. Si që ka Lubonja, që heshtë në ditët e sotme. Si që ka Artan Fuga, që heshtë. Dhe këta janë e gjithja me vugën. Këtu nuk flasë për specialistët socialistët, që kanë heshtur dhe heshtur dhe kanë shtypur dhe shtypin këtë popë. Ata janë një fare t'ilë, një pjesë, një skotë, që futën dhe fshehen dhe asë një herë nuk thonë një gjithë për këtë popë, po mbushin gjemat e tyre. Dhe ajo që më bardunisht të shkruajnë statuset e mija në Facebook është që unë zjedhë mbjetese, mi disë korupcionit të banalë, të veriu, që s'ka lidi me veriu, dhe korupcionit special të jugut, që s'esht të jugut, dhe s'ka lidi me jugut, po është të disatë që s'ka lidi asë me jugut, asë me veriu. Për protestën e studentëve, nuk u përqendrua. Këtu duhet të ndalojë. Përdimisht që e shikoj, sepse të edhe unë kam qenë t'i kur student, i dërguar në një shkollë të pa dëshëruar. Në më dhenë, na bënin me gleseri, dhe në qonin e matematika, dhe kur ishin për ajka, është përle gjithë atyre që ka ndodhur gjithë këto vitë. O pse? Sa njërës thonë se unë dojla mbi studentët, ose dojla mbi protestët e tjera. Kam lezuar, nga gjokute dhe nga të tjerë. Jo. Janë ata studentë që më dhanë mua forësën të dalë aty, se ma të rëganë që kishtë shpërthyre në Shqipëri, unë njëmi vjetë në dilë ato aty. Nga të dyja partë. Tani, ata gund një centrifug të madhe në pojë, studentët, dhe ajo centrifug hovi në të doktje në fillim, hovi opozita. Opozita tani, që ka ranë nga protestja studentëve, i këthej e dhëmës, dhe ju e shikoni që si e shkryonë, sepse ka ranë, e shikoni që ajo pjesë nuk qarkullonë ranë, pra ta hikë, dojnë nga shkërkullinë. Tani ka mbetur pjesa tjetë, unë futa në mes, pyrë, ma ato tre të psi, tani, dhe tani unë e di e egzaktisisht se studentët nuk kanë në kuk të shkojnë. Sa ta të ndjenë për këtu, në ratë parë që unë i vetëm dojla atje e para, e ditë të duke edhe një tërë tjetër studentë, dhe e shumë e rëmë një pare, se që popullë e dinë sa ta mund të ndryshen vetë. E mërë veshë në protestën e parë, me një rrugë që kanë bërë atë, popullë i ka kuptuar e egzaktësisht, sa ta njerës mund të ndryshen jo sistemin, po shumë e shumë gjerën e të vetë. Pra ndaj, nuk kanë rrugë tjetër, do dalin prapë, janë të futur në njerë, qërëfull të tijullë që nuk kanë nga tja mbajë, ose të dalë në protest të shembi, ose s'kanë ku tjetër. Ta një radhën e ka këta që janë mazhoranca, gjëse është mazhoranca së sistem politikë, që këta se që kanë bërë nuk e njëse si me shikuar nga arroganca, të më dhe që nuk kanë shërbyje, dhe radhën e kanë që do bje kjo. Do bje centrifuga tani në punë, dhe në rëpullimet e shpejtë që do bje studentët, shumë shpejtë keni përbi parë, nuk kanë nga tja mbajë. Ata në ambasatën amerikane që janë të establishmentit nuk i mbajnë dorë, sepse Amerika e vërtetë duhet të ndarë nga Amerika e establishmentit. Dhe aty të shikohemi që ata të dalin pradhën, të i hedhin në tokë këta. Tani radhën e ka kjo, me një fjallë, kësë sistem politik të bjerë dhe studentët e delinia kanë kaqë forën dhe kaqë fuqi, sa që ta zëvendësojtë të kërë. Dë gjenë forësën, dë gjenë energjinë, dë gjenë i kanë të gjitha mund, dë e me, dë shikohemi. Nuk ka, kur arri e mund t'ju dalë me tre të psi e tjerë, 120.000 studentë, dhe që janë mund të para tyre një, i ke bëgë në lujë, asë jesë janë krasuar me 120.000 studentë.
Dhe nuk janë puna për 120.000, 120.000 ideje në shkollë. Kjo është shumë. Shumë prej studentëve dolën për klasë politik dhe ishin të fshehur si student, ndërkohë që në emisione televizive ata bënin rolin e militantëve të partive në vend. A mendoni se mund të ketë shpresë tek ata student, të cilët e shohin si shpëtim antarësimin politik? Ata nuk janë të shumtë. Ata që dolën militantë dhe që u bënë në pro partive politike, ata janë të pakta. Ata janë të pakta sepse ne i pamë të Ministri i Arsimit kur i morën zvarr dhe i quan të kryeministria. Ata duhet ta kishin pritur aty te Ministri i Arsimit dhe kryeministri duhet të shkonte në kamp. Halka më e dobët të sistemit të ata në proteste studentëve ishte Ministri i Arsimit. Ministri i Arsimit kishte një mesatare 5.8 dhe nuk është turp të kesh mesatare 5.8. Por ajo nuk mbahet në asnjëra nga organet, sepse njëri jo për të futur në një vend të tillë. Duhet të mbahet ose te didaktika pjesa arsimore e mësues, ose te autodidaktika ajo që kam. Ajo me atë autobus ishte out. Ajo nuk kishte as pjesën didaktike, që t'ja kështë dhenë, sepse si kështë ndjerë me 5.8, asë pjesën autodidaktike, se apsa e gjatë gjithë kohës nuk të përmeni në njëherë. Asë Shakespeare-in, asë Molière-in, asë Sokrate-in, asë Periklion-in, asë atë Themistoklion-in, po nuk në përmeni asë një nga këta, dhe më dhenë që i në gollet të tërë. Ajo ishte halka, do të e u këput, ta një studentë, duke i tërhequr zvarë dhe i quan të ta militantë të para kërë ministrisë, ti fillet të rrëtë shpresës. O tradutua shpresa, o tradutua popër. Eshtë pikerisht opozita që doli këtu në skenë, që nuk bënd të ndryshme, përmes se të lirëte, po atyre proteste. Dhe i dha një shkas, si sistem politik, edhe Ramës, që tjau, jo vetë tjau, ja ky eshte nga ta përbindëshi që ky e rufiti të tërë, pastaj. E zvogloj opozita dhe rufiti Ramës, shikoj njësa. Ata do dalë, nuk ma përmeni të dalë, nuk farësh, jam i bindu 100% që ata do dalë. Tani, kam vetëm një rrugë, të ambasatë amerikanë ata nuk i lejnë të protestë. Eshtë për daluar, dhe unë nuk u akshirojë, së që të pusin në burë. E parë, e dyta, të këtë ministri e provurë, nuk e rëzohet. Aty është presidenta, presidenca, dhe aty, nuk kam se shkërin marë, se ishin. Këtu të ministri e asimi, dhjo, në kohën e vjetër, në Romën e Lashtë, i shtuan, kishte punohet me Romë në atë kohë, në bujtësi, se edhe parmenda rria endares Romës, për është përbërë, si u mbranti me lezë, njërë nga lezërit, të mbranë tjetërë, edhe është jetër me një parmend, me qirë. Atje u shtuan ka shumë rentat të tokës, u varfrua ka shumë njërzinja, sa që e panë vetën që nuk ishin ma të Romës. Dhe populli Romës mori rrugën dhe u drejtua me drejtit të kodrave të Romës. Po që kujtojnë poetet e vjetër romak, jetë e 7 kodrat të Romës. Që e thoni për, me fani më shpejnë, për kurën Babilonit, që dronë një 7 kodra. Ajo ishte Roma, dhe ashtu. Ata doli populli, mori rrugën, zuri malin, edhe u të tiruan pastaj të ullin rentat, u të tiruan të bëjnë të banueshme pratë për Romën për njërzit. Nuk është qëri që edhe studentët të mos nisen me për të shkuar me institucionet të shpetit, po të marrin rrugën dhe të nisen lartë, të dalin në kutra të afërdajti, të marrin batalinje, të rrinë atje, dhe risa të ndërhyrin të mërsh, nga brenda besim në kam, po nga jashtë të ndërhyrin, se ndryshe do kemi alarm të madhë, se kështu këta si që kanë nisu, këta nuk frenohet, nuk ndalohet, këta kanë bërë dhe qka edhe studentët i përdojnë për pushtetin e tyre. Edhe ju tha, shqip që unë që i kam kapur të tërë, do i kam dhe ta i kapi. Shikoj sot, së ma merë vendje që dojmë bajë. Se për ta kapur në qka, në shkollaj. Mirë po, në dike se nuk dajmë vajtë. Shumë falimderit për komentuaj. Edhe unë, ju falimderoj dhe ju rëjtë gjithë të mirë. Urej shpresë për të gjithë.